Tre mandate qeverisëse nuk ja kanë ulur as pak ritmin socialistëve për të aspiruar edhe një të katërt në vitin 2025. Përgatitja për të nisur fushatën elektorale për zgjedhjet e ardhshme, si dhe rifreskimi strukturave të partisë, që është pararemruar që në dhjetor të vitit 2023 nga krye socialisti Edi Rama, do të jenë në fokus të asamblesë së Partisë Socialiste, që mbahet këtë të diel me dy herë të mbyllura, tha për Report TV sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi. Do të flasim të gjithë dhe padyshim do të ketë një debat brendshëm të partisë dhe do diskutohet një fjalë dhe një qendrim të kryetarit të partisë për sa i përket situatës brendshme organizative të Partisë Socialiste. Do të jetë një analizë e gjetjeve të një pune shumë madhe titanike që është bërë në gjithë Shqipërinë. Puna e të gjithëve do të vlerësohet në këtë asamble, tha Klosi, për të bërë bilancin e detyrave të lëna nga Kongresi i Partisë Socialiste më 8 vjetor. Aty ku kryeministri Edi Rama njoftoi se pranvera e 2024-s do ta gjejë Partinë Socialiste me struktura të reja. Të gjithë kryetarët e organizatave do të gjykohen në bazë të rezultateve të fundit elektoral, po edhe ecurisë së proceseve forcuese të Partisë Socialiste në gjithë Shqipërinë. Do të ketë një vlerësim për gjithë secilin prej tyre dhe gjithë secili prej tyre do të hyjë në një test gjatë kësaj periudhe. Më pastaj do të zgjidhen delegatët e Kongresit datën e caktuar 20 prill. Synimi final i këtyre takimeve dhe analizave të punës nuk është vetëm fitoria e 2025-s. Një parti e madhe si Partia Socialiste, e cila kërkon të mobilizojë një strukturë kaq të madhe për të fituar jo vetëm mandatin e katërt, por për të fituar vlerësimin e qytetarëve. Nuk i del një vit kohë, jemi tamam kohë, në simbas traditës sonë, për të përgatitur fitoren e 2025-s. Janë njoftuar mbi 300 anëtarë të asamblesë për punimet që mbahen këtë të diel, ndërsa sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi është kujdesur t'i kujtojë anëtarëve të asamblesë se pjesëmarrja në mbledhje është e detyrueshme dhe se mungesat janë të pajustifikuara. Ky riorganizimi i PS-s ka nisur në korrik të 2023-shit me shkarkimin e sekretarit të partisë, lëvizje e cilës postoi Damian Gjiknuri nga posti i sekretarit të përgjithshëm për t'ia besuar detyrën Blendi Klosit. Nga ky riorganizimi i partisë do të preken edhe drejtuesit e degëve në bazë, ndërsa në muajin prill pritet të zhvillohen zgjedhjet për delegatët e Kongresit të Partisë Socialiste. Kongresi i ri do të zgjedhë asamblen e re, e kjo e fundit si organi më i lartë vendimarrës në PS, do të votbesojë antarët e rinj të kryesisë.